Psalmi 27 thot: Zoti është drita ime dhe shpëtimi im. Nga kush do të kem frikë? Zoti është kështjella e jetës time, nga kush do të kem frikë? Kur njerëzit e këqinj, armiqtë e kundërshtarët e mi më sulmuan për të ngrënë mishin tim, ata vetu lukundën dhe ranë. Edhe sikur një ushtri të dilte kundër meje, zemra ime nuk do të kishte frikë. Edhe sikur një luftë të pëlqiste kundër meje, edhe atëherë unë do të kisha besim tek Zoti im. Haleluja! Po, Zot, ti je drita ime, edhe kur ditët duken të zbehta, të errta. Ti je forca ime edhe kur stinët ndërrohen, dhe unë ndjeje me lodhur. Ti, o Zot, je çlodhja e shpirtit tim. Ti je shpresa për diçka të re, edhe kur shikoj që gjethet bien. Ky tetor më mëson se fundet nuk janë humbje, por fillime të reja. Gjethet bien, por bien për të hapur rrugë sytheve të rinj. Prandaj, unë lutem sot, o Zot, që çdo gjë që më mban peng në të kaluarën, çdo frikë, çdo dyshim, çdo plag, çdo dhimbje, të ndaloj se lulëzuari, të bjerë tani nga zemra, mendja, dhe të lër vend për diçka të re. Zot, na mëso të mos të kapemi pas të vjetrës. Na mëso të presim të ren që ti ke përgatitur për ne. Zot, në emrin e Jezus Krishtit, le të jetë kjo java e adhurimit, java e ngritjes së emrit tënd. Bëj që mos të vrapojmë pas gjërave që kalojmë, por të ndalojmë përpara madhështisë tënde. Hiq prej nesh zemrat e ankesës dhe le të falenderojmë për çdo bekim që ti e ke vënë në duart tona. Zot, duam të të lartësojmë mbi shqetësimet, mbi problemet, mbi gjithçka që është bërë e madhe në ne. Duam të të adhurojmë ty, sepse vetëm ti je i madh, o Zot, vetëm ti e meriton lavdin. Ky tetor, le të jetë tetori i adhurimit dhe tetori i madhështisë së emrit tënd. Na jep sy, o Zot, të shohim bukurinë, të shohim ndryshimin, të shohim gjërat e mira që ti ke vendosur në ne. Na trego premtimet e tua që nuk vyshken kurrë, por në çdo sezon ato mblidhen për të shpërthyer me më shumë forcë. Errat le të frynë. Dhe na kujto, Zot, që ti je shpirt. Ti fryn dhe sjell gjithmonë diçka të re në lëvizje të bukur që na shërben ne. Zot, o Zot, ti je drita jon, ti je shpëtimi jon. Në këtë tetor, në këtë javë, ne